historitë e suksesit, historitë interesante shqiptare për tek Jordan nuk kanë fund dhe edhe në New York. E sidomos në New York që e dim shumë mirë që është plot e përplot. Nuk është vetëm Bostoni me korçar, jo. Është edhe New Yorku me shqiptar sa korçar. Me shqiptar sa të duash. Shqiptarët si të vazhdojnë akoma ruajnë traditën, vazhdojnë akoma ruajnë marrëdhëniet me njëri tjetrin dhe jetojnë pasaj jetën e tyre si amerikan të denjë. Me që ra fjala. Dhe unë uroj që të jetë e vërtetë e bindja ose ai përshtypje që kam unë se në fakt neve si popull, si individ na respektojnë për punën e palodhur. Një shembull i punës së palodhur është edhe i ftuar i radhës që është Leonard Balaj. Leonard, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmëngjes për ne dhe mirëmbrëma për ty. Mirëmbrëma, fakt. Na dëgjon Leonard? Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ej, faleminderit. Faleminderit e parapunës që po e bën këtë për ne dhe po rri zgjuar. Se çu ka ta ndisëm, ne në mëngjes dhe ti në dark. Hale, hale këtë dynjë. Leonard, sa video bëj që je në New York? Un kam marrë në New York në vitin 2002. Mhm. Wow. 18 vjet tani. 18 vjet, okay. 18 vjet. Ke pasur goxha kohë për të shijuar e për të parë New Yorkun në të gjitha format e veta, kryesisht a ka qenë pozitive apo ka qenë negative eksperienca për ty? Pozitive, mm-hmm. Por un kam marrë nga Italia, në atë kohë kam jetu 8 vjet në Itali, në Venecia, mm-hmm. dhe Italia kam marrë këtu në New York. Po pozitive, shumë pozitive për mua. E si mund ta përkufizoje ti eksperiencën newyorkese, si është të jetosh në New York? New York është ka njerëz nga gjithë bota, so je një numër i vogël. Mm-hmm. Komuniteti shqiptar këtu është ka goxha. Unë jetoj në Staten Island, që është një zonë, një nga 5 borët New York City. Edhe ka shqiptar, so kur kam qenë në Itali për shkakun ka qenë më pak shqiptar, më pak folje shqip, kurse këtu knaqet. Ka sa duash, ha? Yes. Pra është e vërtet ajo thënia që shqiptarët kudo që të jetësh ja dalin banë dhe ja i lënë vendin vetes atyre. Absolutisht. Shqiptarët këtu kanë një sukses shumë të mirë dhe kanë një emër shumë të mirë për punëtor, njerëz zot, njerëz të ndershëm, njerëz mirë shumë. Leonard, ti po thoje pak më përpara që domethënë e para je nga veriu se të ndjej nga dialekti. Nga dialekt, nuk kam dialekt fare. S'ka dialekt fare, pse i bie në qafë. Lëri këto se jam vetë nga veriu. Unë jam prej Puke. Unë që kemi patriot. Po që keni fiks në një ditë vonë, aman. Hopa, na u bën dy. Leonard, po më thoje që ke shkuar si fillim në Venecia, në Itali, apo? Po. Dhe pastaj në 14 vjeç. Po, 14 vjeç kam dalë në Venecia me babën. E kena ndajt atje 8 vjet. 8 vjet në Venecia, edhe nga 1994 deri në vitin 2002. Mm-hmm. Atëherë kanë ardhur në New York. Po fillimin e imigrimin e kanë bën fillimin e parë në Itali, në Venecia. Më mirë Itali apo New York? Ja, New York. New York. Diskutohet. Tani ti je bërë shumë i famshëm për sanduiçin me emrin e papës. Dhe me thënë, kjo është një gjë që e bërë shumë i famshëm. Kjo është diskutuar në fakt, po, pra, në për portale, në rrjetet sociale, në foru, ndodhi kjo gjë. Dhe na tregu pak si erdhi kjo ideja për sanduiçin. Po, ishte një ide, në fillim ishte si një ide marketingu e vogël me idejën për biznesin tim. Ishte, kur erdhi papa këtu, gjithë bëshin jo kapele, jo gjana me emrin e papës. Tash unë bëj panine, bëj sandwich, pse mos ta bëj një. Edhe pak gjana në internet edhe ndola një sandwich me djathë, me prosciutto, dhogën në croissant. Edhe e mori gazeta lokale këtu edhe u hapi qik. U bë, u bë virale. Mirë, besoj, ka ndikuar fakti që ti ke pasur lidhjen tënde të hershme me Italinë në dashurinë tënde për papun, apo është krejt personale lidhja tënde? No, vetëm se ishte një gjë e madhe që po vinte New York atëherë dhe u ishte mediat, gjitha mediat ishte po gjitha mendja aty, është e qartë. Yeah. Mirë, atëherë përderisa ne ti na jep shembuj të tillë marketingu, kjo do të thotë që edhe biznesi ti a di i botës vajzat dashura. Ti aktualisht je një supermarës në Staten Island, cili është profili i biznesit tënd?
Unë kam një dyqan vogël këtu, këtu që në Delhi, që janë në New York, janë një tip dyqanësh që kanë nga ushqimore të vogla deri panine këtu. Unë kam panine, sallata, supa, është në mëngjes edhe mesditën, edhe mbyllim në orën 3 mesditën, vetëm lunch, breakfast edhe lunch, që hapë në orën 7 deri në orën 3, me menusën time, edhe kemi të punëtor, edhe mbajmë shëmbullim i mirë. Shëmbullim i mirë, një biznes i familjar dhe që nështë. Leonard, më falë, kapitan, se doja vetëm të pyesja një gjë. Për të hapur biznesin tënd është vështirë kudo. Edhe në vendin tënd, jo më në një vend krejt të huaj si ç'është rasti në New York. Përveç punës së palodhur, cili është sekreti i suksesit? Çdo gjë bëhet me ndim. Për shembull, unë këtu kur kam hap biznesin, ka një mudaja. Daja im edhe e kemi hapë komuniteti me njëri tjetër. Skane, nuk e lëm njëri tjetër. Çdo gjë është mendim, çdo gjë është mendim, çdo gjë nuk bëhet, shumë gjëna bëhen, shumë pak gjëna bëhen vetmas. Kur ka, kur bashkimi bën fuqinë, si thotë fjala, edhe dëshira, për shembull, dëshira për të arritë diçka është ajo që ja fillon gjithat, më në një ushqim shqiptar aty e ke bënë një gjë shqiptar apo jo? Ne supa nga ajo me vizë që e presi me vizë. Se papës ja bëri zmetin, po ne ja na e bën neve. Ne vimi asaj supës, supa që të rren. Se duket sikur të gënjen ajo supa. Byrek, ne byrek bëjmë kështu edhe. Dhe nusja ime bën do petla shumë të mira, thasha, a thua Amerikan do t'i hanë petla, a thasha, bëjmë petla dhe në... Ha, e morë përgjigjeni, hanë Amerikanët mo? Nuk e di, kemi tani sa pak dit kemi, që thash nusja, sa ku t'i bëjmë, ta shohim, do t'i tregojmë në radhen tjetër se si ka. Ua, petla dhe është për një akua, që po, o Leonard po fli, nuk bë njëri aty? Ha, nuk kemi... Ka vende që bajnë, ka vende, është hap një restorant këtu në Bronxville dhe kanë hapë një tjetër në Manhattan, e ka emrin Chaka Chilu, a e bë një fli shumë të mirë që mund është me gjithë shumë në restorant, se për ndryshë vetëm në shpia private, kërë me bënë. Po pra, si jo, ndikuar sigurisht nga mënyra e jetesës në New York që është shpejt dhe unë besoj që një biznesi ai i yti Leonard Eson, sepse njeriu shpeshherë dhe nuk ka kohë që të gatuaj apo të gatuaj shpejt apo të shkojë edhe në shtëpi dhe thet prapë, kështu që uroj të eci mirë kjo pjesë. Dhe nga ana tjetër kalojmë te kjo pjesa tjetër, pastaj për cilën po fliste edhe Mirjani, për Flinë dhe për vendet e tjera, të cilat janë shqiptare. Pra, ka lokacione ku njeriu mund të shkojë të ndjet pak a shumë si në Shqipëri, në New York. Po, është kaq i madh komuniteti i shqiptarëve në New York. Po, ka vende, ka kafe të vogla këtu shqiptare. Jetojnë këtu, janë një dy kafe që janë shqiptare, që mledhen shqiptare për kafe, që me dhe mledhen shumë. Po, vende, restorant shqiptar që ka hapë është një në Manhattan, që ka hapë një vend shumë bukur, mrekullueshëm me gjëna që ka sjell nga Kosova, art, shumë interesant. Edhe ushqimet janë tradicionale shqiptare, nuk ka të përzime. Pra unë këtu bëjnë më shumë ushqime amerikane, e me në një gjënë shqiptare, po atje është komplet shqiptare. Albanian food. Leonard, punojnë se po më thojë që ke dy punëtorë, janë shqiptare apo amerikanë? Jo, nuk janë shqiptarë, janë nga Meksika. Okay. Nuk, jo, po mendoja se nëse do ishin shqiptarë, do të pysja i mane qik me hatër, i jo, këto janë nga Meksika, edhe unë edhe nusja, edhe unë kam kalamaj tani që për rritën, kanë fillu në bashkë shkollë, vine në ndimojnë. Jo me qef, shumë, po në zi... Si gjithmonë. Kudo shkoja i more? Maja, ty që ta edukosht, i apësht edukatën e punës, ta tregosht se që është një qytetar i mirë, që ta shidi, se ta shidi e me rrugën, kur i thonë asaj. Mirë, Leonard, nga nga tjetër, duan të shohim edhe pak, duan të dëgjojmë nga ty, nga një qytetar i cili jeton në New York. Kur e ka atë kohën e lirë që e ke, atë pak kohë të lirë që e ke, ku ndodh që të gjesh më shpesh? Cilat janë këto vendet e tua të preferuara të New Yorkut, thënë kështu? Po, New Yorku për shembull në qyteti është trafik rrëmuje madhe, kur kemi kohë të lirë mundojmë të dalim jashtë qytetit, jo në mal, jo në plazh. Plazhet i kemi afër, këtu për shembull një orë larg mund të shku me gjithë plazhet mira, ose në mal, për shembull, mbaret aktivitetet e fëmijëve, për shembull, jo kanë ndonjë sport, jo kanë, un kam 5 kalamaj, so secili ka vetin, jo
Wow, pesë fëmijë. Mirë kështu, shumë mirë, gjithë mirë me planifikimin familjar. Wow. Me jetë të gjatë të drejtë. Ke investuar ashtu siç duhet. Po, ke bërë investimin më të mirë. Mirë. Dhe një familje e tillë e madhe sigurisht që kërkon edhe është goxha përgjegjësi e madhe nga ana tjetër dhe jam i bindur që kjo periudha e karantinës nuk ka qenë fort e lehtë për biznesin si për marrjen personale sidoqoftë. Si e ke parë ti si një shqiptar në New York këtë aspekt të jetës? Po, kjo COVID-19 që ndodhi tani na kapi si më than hajt se po bëhet, po u zgjat shumë ajo koha zgjatësia. Por unë dyqan nuk e kemi mbyll vetëm 2 javë. Mm-hmm. E kemi me fat se ne ushqimet i marrin edhe i hanë në shtëpi njerëzit. Nuk kemi shumë pak tavolina, 2-3 tavolina. Edhe kur që e ndalun komplet mos me hap mrena, mos me pas tavolina, ishim me fat që mershin ushqim ose ju bëshim në delivery, që me dhe mjaku në shtëpi ushqim. Ajo në animoj pak, po shumë e vështirë, po vështirë për gjithë, se bjen ekonomia për mësuesit, për gjithë ata që janë jashtë, ata në animoj, ata në biznesi kryesor i joni, ata që hanë, që janë zyre, kanë nevojë për ushqim. Edhe kur janë zyra ato hanë shtëpi tani pse punojnë nga shtëpia, vjen biznesi. Po sigurisht. Kemi ashtu, meqenëse që jemi me gruan këtu dhe gruaja e mban biznesin, ndihmon shumë që nuk ke edhe as shumë punëtor. Po, është një biznes që ndërmarrje modeste le të quajmë kështu, e cila anon më shumë për nga cilësia sesa nga sasia e madhe. Dhe për të mbyllur, të pyes një gjë kështu personale fare. Tash je qytetar amerikan apo jo? Po. Për këtë do votosh për Bidenin apo për Trumpin? Pyetjen kështu shqiptare fare. Nuk e themi njeriu. Se ne kështu e pyesim. Nuk e merr vesh njeriu. Nuk e merr vesh njeriu. Nuk e merr vesh. Politika është personale. Dhe vota është e fshehur. Nuk të pyetëm me Diramën apo Lulzim Bash. Do ishte një debat shumë më i gjatë për të folur se si ka qenë administrata Trump për një qytetar shqiptar në New York dhe se si mendon mund të jetë ajo Joe Biden. Po është bisedë tjetër kjo, kështu që ne do të falenderojmë Leonard. Të urojmë suksese në supermarketin tënde. Faleminderit që ishe me ne dhe që ndonjë zgjuar mbi të gjitha. Faleminderit juve. Përshëndetje familjen, përshëndetje bashkëshorten dhe partnerin e biznesit, edhe fëmijët. Të pesë fëmijët të fortë. Edhe fëmijët një me njëti përshëndesat. Gjithë të mirë Leonard. Faleminderit shumë, gjithë mirë. Faleminderit, ja kalofshi mirë. Mbrëmje sa më të këndshme. Ja kështu, kur të shkoj njeriu në New York, do shkoj në Manhattan të haj një sanduiç të lokalit Leonardo. Ose byrek, sanduiçin e papës, sim shpitata. Fli nuk bënte, na mërziti një çik. Jo, dëgjoj, njeriu kur shkon në New York nuk është se të merr malli për flit ditën e parë. Do shkojmë në New York me flit të konkurrentës ditën e parë. Ina, do mush barku ina. Po e vërtetë është kapitale. Wow. Është vërtet. Serial Phonics kanë përshtypjen në shkënga e radhës nga The Indian Summer, pavarësisht se ne jemi zhvendosur në Amerikë. Ecë përpara me muzikë, cili artist shqiptar do duhet që të ishte në Hollywood, është tema ditës së sotme, numri telefonit 069 4100 e 3.